Prezenca e Kiarës nuk e bullizonte, besoj. Po Kiara nuk përbënde për atë për Krisin as interes, sepse Kiara nuk është se ka një identitet. Duket si gjë pa formë. Kurse kjo kishte një formë. Kishte një lojë të vetën, banale, nuk e di çuni si doni ju. Por përbënde një gjë ndërsa te Kiara nuk Krisi nuk gjen asgjë. Nuk gjen për shembull, jo te gjet tek Evina thjesht po e përballon dhe domethënë. E kuptoj. U fut në lojë me zor.